Krahasojeni gishtin e unazës me atë tregues dhe zbuloni karakterin tuaj. Të gjithë bëhemi pak sa të çuditshëm dhe të interesuar kur bëhet fjalë për atë se çfarë thot gjatësia e gishtit unazës për personalitetin ton. Rezulton se ekzistojnë tre tipa kryesor të gishtit unazës, që zbulojnë se cilat janë tiparet dhe karakteristikat e personalitetit ton. Nëse gishti juaj i unazës është më i gjatë se i tregues, ju jeni një person charmant. Gjithashtu, jeni një person që shpëtoni problemeve dhe dini të dilni nga çdo situatë. Nëse gishti juaj i unazës është më i shkurtër se gishti tregues, ju jeni një person i sigurt dhe dini se si ti bëni gjërat. Ju pëlqen të punoni vetëm sepse kjo është mënyra më efektive për arritjen e qëllimeve tuaja. Megjithatë, jeni padyshim një njeri egoist. Nëse gishti juaj i unazës është njësoj si ai tregues, jeni tip paqëruajtës, që ka tendencën të shmang konfliktet. Dëshironi të keni marrëdhënie të mira me këdo. Jeni besnik dhe partneri kujdesshëm.